Distria Krasniqi fiton çmimin e më të mirës në botë në sportin e xhudos për vitin 2021. Në ka një sport ku shkëlqen Kosova është xhudo. Xhudistja nga Kosova, Distria Krasniqi ka fituar çmimin e më të mirës në botë në sportin e xhudos për vitin 2021. Federata Ndërkombëtare e xhudos ka filluar ndarjen e çmimeve për më të mirët për vitin 2021. Fillimisht Driton Kuka u zgjodh trajneri më i mirë në botë për vitin 2021 në xhudo, ndërsa pasi dhe Distria Krasniqi fitoi shumicën e votave në garën për xhudistën më të mirë në botë. 26 vjeçarja në këtë garë arriti të mposhtë emra si Klaris Agbegnenou, Abe Uta, Ana Maria Wagner dhe Jessica Klimkaj.